Pikëpari më lejoni të prezantoj të ftuarin në mëngjesit, zotëri Ilir Çapuni, përshëndetje. Përshëndetje, mirëmëngjes gjithëve. Kam shumë, le të themi, tituj të vë para si t'ju prezantoj, por sot po të flas si djali I Mustafa Çapunit. Po ashtu duhet. Me qenë se do të flasim për X-Lab, ju jeni një nga ideatorët, themeluesit edhe ai I cili, le të themi, po vazhdon këtë rrugtim të bukur të këtij le të themi në rritje të këtij projekti në rritje I cili dita ditës po merr dhe më shumë vlerë. X-Lab I cili ka mbledhur mjaft të rinj për botën e teknologjisë jo vetëm, vjen së fundmi me një publikim me një bursë ekselence Mustafa Çapunin për të ndjerin babain tuaj. Nëse të pyes si djalë, unë di që I gjithë Ulqini edhe më gjërë e njeh kush ka qenë ndjeri Mustafa Çapuni, por nëse të pyes si djalë, kush ka qenë, si do ta prezantoje tek publiku, edhe pse vjen kjo bursë? Faleminderit për pyetjen, se pyetja që ka shumë e vështirë. Atëherë Mustafa Çapuni ka qenë avokat nga Ulqini, ka qenë një çun nga Mhallare, nëse mund të quaj ashtu. Ka një familje punëtore, ullishtare etj, intelektuale. Vlla I 2 mjekëve, ekonomistëve etj, pra një familje goxha e madhe, por erudite dhe arsimdashëse. Në moshën 24 vjeç e gjys ka qenë gjykatës, në moshën 28 ka qenë kryetar gjykate, kryetari I parë shqiptar I gjykatës në Ulqin. Dhe kjo ka qenë në kohrat e zeza të komunizmit, por në një farë forme gjithmonë ka qenë ai I cili se ka cënuar drejtën asnjërit, ka qenë I njohur si I tillë. Dhe në 81-shin e ka testuar të këto parimet, pra ka qenë një nga ato gjykatësit e kryetarit të gjykatave që nuk ka pas asnjë vendim të rrëzuar nga gjykatet e larta. Dhe ka dëshmuar veten në 81-shin dhe më vonë, pra pastaj ka kaluar, është marrë një vit me bujqësi kur është kërkuar nga pozicioni I kryetarit të gjykatës dhe është bërë avokat. Dhe ka marrë atë pozicion, pastaj deri në kohën e ardhjes së demokracisë ka qenë deputet për një mandat, deputet në Parlamentin e Malizzi dhe në Parlamentin e Jugosllavisë të atëhershme. Dhe pastaj është angazhuar gjithmonë, pra kur kanë qenë to iniciativa të mëdha në komunë, në Ulqin, po edhe në Maltezi, për shembull ka qenë ai I cili ka mbrojtur statusin special në atë kohë, memorandumin e ashtu quajtur të shqiptarëve në Maltezi. Ai ka qenë personi I cili ka ekzekutuar, ka shkuar në negociata etj. Dhe gjithmonë I ka vazhduar këto iniciativat duke sakrifikuar veten, jo dhe familjen, por veten gjithnjë, pra ka mundur për të qenë një avokat I cili ka lënë pas vete ku diun e pasuritë e papam, etj, por nuk ka qenë I tillë. Pra ai na ka lënë trashëgim tokët e të gjyshit, faktikisht pronët e gjyshit, sepse veten po na ka lënë bagazh një mirënjohje të thellë dhe një respekt që ne ka gëzuar kudo. Dhe ai vdiq në vitin, pra u bën 8 vjeç që ai ka ndruar jetë në vitin 2017 dhe unë tani babin e njoh edhe më ndryshe, sepse kudo që shkojnë në Podgoricë tani më njohin si djali I tij. Pa çka se unë kam tituj të tjerë shkencore, këtë kam dhënë një CV I cili mbase duhet gëzoj disa respekte, në Podgoricë më shumti e njohin, pra më njohin si djali I atij personit. Edhe në gjykatën kushtetuese, edhe në gjykatën supreme, edhe në gjykatën e lartë, edhe në akademi dhe në fakultetin e drejtësisë. Kjo është mirësi. Dhe tani kam dashur për t'i bërë bashkë të dyja. Pra Ulqini ka një rini të mrekullueshme, rini e cila është shumë ekonomike në aspektin që I jep pak e ofron shumë. Është modeste, pra nuk I kemi ofruar si ka Ulqinis ka as bazen, as pishinë, as shumë çka I mungon, por ajo rini pra performon, del, mëson në ato mundësi se ku I çon, se ne nuk jemi duke I çuar fëmijët tanë në për shkollat më të mira të botës, nuk jemi duke I çuar as në Itali, as Gjermani, jemi në shkollat rajonale këtu, pra jemi si thon asaj në Ulqin duke U kafërdis me këto mundësitë e veta. Dhe ka qenë obligimi im faktikisht jo edhe si djalit, edhe si një personi që edhe unë kam arsimin, që thonë asaj pikë në zemër, se dua të avancoj arsimin në Ulqin, dhe kam thënë që duhet tani këto parime t'i lidhim, ta bëjmë këtë urë lidhëse mes njerëzve që duhen kujtuar dhe duhet pas ta parime për t'i vazhduar, sidomos në këtë kohë kur për shembull të lakmon se rroga një gjykatësit është
afërsisht nuk i kalon 2.000 euro. Kurse një gjykatës duhet pra të vendosë dhe të marrë gjykime duke e pa avokatin i cili e ka për shembull një petk i cili kushton 5.000 euro. Edhe i fiton një petk të tillë, e fiton vetëm me një paraqitje në gjyq. Dhe në këtë moment, pra kur drejtësia është kaq e tensionuar, ne duhet të kemi juristë sa më të mirë dhe juristë të cilët i kanë këto parimet që i ka pas babim, po edhe shumë tjerë. Edhe shumë tjerë që ne faktikisht i kemi harruar faktikisht. Dhe kjo ka qenë ideja. Pra kjo ka qenë ideja që unë kam thënë që le t'i marrim, pra ta shohim, ta hapim një garë, shohim se kush janë juristët e arshëm, juristët më të mirë dhe ndihmojmë që të zhvillohen si të tillë. Kjo ka qenë ideja. Është krenari, është e bukur edhe është krenari. Si u prit? U prit jashtëzakonisht mirë. Një herë e kam pritur si pjesë emocionale, edhe kam ditë që do ketë këtë efekt, pra pjesa emocionale, pjesa që njerëzit do thënë, aha, lum baba për birin, lum biri për babën, nejse, po kjo është ta heqim, pra emocionet tani duhet t'i sjellim anash, sepse një student nuk i ka emocionet që unë i kam ose të tjerë që e kanë njohur babin tim ose më qonë filmua që i kanë, s'ka lidhja ajo. Ata shohin atë një mundësi, në rregull, ai plotësoi kushtet, po i kam, etj. Edhe njerëzit i plotësojnë kushtet, sepse neve për shembull kemi nisur që le të jetë nota mesatare mbi 8.5. Tani dalim tek kriteret. Nota mesatare duhet të jetë mbi 8.5, mos ketë pra ashtu provime të lëna pas, mund të ketë një, por gjithmonë ka përjashtime, por kërkojmë pra një kvalitet. Dhe përveç këtyre që duhet të kesh pra provimet të dhëna, të kesh notat e larta etj. Neve do bëjmë edhe një intervistë, një evaluim, një bisedë me kandidatët. Pra të shohim se ku i kanë hallet, ku i kanë problemet, kush e meriton, kush ka, si thon asaj, atë brumin për qenë, si thon asaj, dikush që i bart këto parime përpara. Dhe këto janë pra ato kushtet. Edhe ka pas buj, pra janë lembruar njerëzit. Pra unë se kam ditë që kemi kaq juristë të mirë në shkolla. Pra edhe në shkolla. Është hapur deri me datë 10 mars, pra ka kohë edhe gati 2 javë, pra ka kohë që të lemrohen deri me 10 mars, pastaj pas 10 marsit do fillojmë do bëjmë përgjigjen e kandidatëve, thasim në biseda atje. Mirë, secila bursë, le të themi ka atë fondin e vet, deri në sa student ndoshta mund të jenë përfitues. Sa i herë do shkojmë 1 deri në 2 student, se ky është fondi minimal për momentin, por ne besoj që do rritet sepse ka edhe njerëz tjerë që doin të kontribuojnë në këtë aksion fisnik. Që edhe kjo është një aspekt tjetër që unë sa kam ditë. Pra, po dhe mirë që e kemi hap. Të ne bursa i japin trojet tona, Komuna e Ulqinit, pra Komuna e Ulqinit që është mbase bursadhënësja më e madhe në Ulqin. Bursat e tjera nuk e di se ka, nëse ka njerëz që japin e ndihmojnë, por nuk bëjnë zë, që është edhe kjo një fisnikëri në vete, sidomos si thonë asaj burrore njerëzore. Por unë kam dashur për ta formalizuar në këtë fond dhe ka njerëz që thonë, shiko, rritë fondin, nuk ka problem se të ndihmojmë. Edhe kjo është një pozitive, pra që kanë qef jo për hir të babait, jo për hir të timin, po për hir të ekselencës dhe brezave të rinj. Dhe ne kemi njerëz tjerë që duhet kujtuar. Pra, parime njerëz tjerë të fushave tjera, pse tani drejtësia e mori atë, si thon asaj, një bursë ekselence. Po kemi një mjeksi, kemi pas mjek të njohur, pra që meritojnë që t'jepet një bursë në emrin e tij. Sim Dobreci për shembull, profesor i njohur, etj. Kemi në fushën e sporteve, kemi në çdo fushë, në çdo lemi të si thon asaj, të profesioneve, neve kemi një emër në Ulqin i cili e meriton pra për të dhënë diçka, një lloj sadakaje, një lloj ndihme studentit në emër të tyre. Pra për një mirënjohur edhe të parët edhe për të shtyrë, si thon asaj. Mirë, një nismë e mirë ndoshta. Nismë e mirë, për të ngjallur këtë gjë edhe tek të tjerë. Unë mendoj se do ketë sukses kjo. Do të jetë një gjë pozitive për Ulqinin, një gjë pozitive për studentët tanë. Do e sheshis një çik, do e drejtoj ca procese të gjithëfanshme në shoqërinë tonë, do ngris nivelin e arsimit, e besoj. Pra, spaku sepse në momentin që ti e evaluon dhe e nderon ekselencën, normalisht që gjithë të tjerë pretendojnë për qenë sa më ekselente, sa më të mirë. Pra, kështu që kjo është një iniciativë e cila ndodhi, u bë, besoj që do ketë kaq të mirë. Përgëzime për gjithë këtë dhe
uroj që le të themi të vazhdoj me nismën e mirë dhe qëllimin e mirë që ka që në start. Faleminderit. X-Lab nga ana tjetër si po funksionon, si po shkon puna? Unë thash është rritur, për ju nga brenda si e shihni? Mbase unë jam personi i gabuar për të folur për Excellence Labs sepse unë jam më pak i angazhuar nga gjithë punonjësit e Excellence Labs. Pra ka filluar së fundmi programi DNAP. Edhe kjo është një nisëm që nuk e di se sa është përcjellur nga mediat. Pra janë përzgjedhur, nëse nuk gabohem, afërsisht 60 studentë më të mirët në komunën e Ulqinit, por edhe nga Shkodra, pra edhe në Shkodrë, në shkollat shkodrane, dhe ato do ndjekin një program që do shkoj spaku 2 vjet, pa lek, është program shumë i avancuar, pra i krijimtarisë digjitale, pra është program i standardizuar në Turqi, tani po bëhet edhe te neve. Pra është pa lek, mbahet një herë në ditë dhe për një herë në javë, pra një ditë e tëra është, pra është pothuajse program shumë intensiv. Më falni, ku flitet për ku bëhen gjëra konkrete, duke filluar pak teori, krijimtari dhe çdo gjë do ta ketë atë bazën e veshkencore, njohjen e fizikës, etj, parimet elektronikës, çka ka tjetër, dhe programim. Pra do të njohësh matematik, biologji etj. Përzgjedhja këtyre fëmijëve është bërë me 2 provime. Pra është bërë një test, është bërë, nëse nuk gabohem, në tetor dhe një test është bërë para 1 muaji, në janar, në Kuvendin e Komunës së Ulqinit, dhe aty është bërë përzgjedhja e kandidatëve të cilët i kanë kaluar pra këto kushtet të cilët kërkohen. Ato janë kushtet gjithashtu të ekselencës, pra kërkohet afërsisht 10%, dhe përzgjedhja nuk është bërë nga ne, testi ka ardhur drejt për drejt nga Stambolli dhe është përzgjedhja nga këta kanë thënë që këto njerëzve këto kode pra i duhet jenë pjesë e programit dhe ne i kemi integruar. Pastaj programet tjera vijojnë gjithmonë, pra kjo numri i fëmijëve është në rritje, numri kemi pas edhe një gjë që ka qenë shumë pozitive. Përsëri është program cili është për herë parë në Ulqin, kemi pas një program një vikend, një fundjavë ku kemi pas një ligjërues të njohur nga Tirana, programues i jashtëzakonshëm, i cili ka mësuar të rinjtë e Ulqinit se si për të bërë sajtet e webit, pra websajtet, pa shkruar shumë kod, pra me inteligjencën artificiale. Dhe ka ngjall këshëri pra ky projekt, do vazhdojmë me ta projekte tjera gjithashtu, pra duke e shtrirë këtë gamën e aftësive që duhen t'i ketë të rinjtë tanë për sfidat e shekullit 21. Pra ChatGPT-ja është kudo, jo vetëm ChatGPT-ja, pra kemi 10 sisteme tjera që neve fatikisht nuk i përdorim shumë, sepse nuk kanë marrë shumë bujë, po janë aty, dhe duhet t'i dinë. Pra duke filluar nga ato detyra që i bëjnë për shembull për të bërë fjalime. Po. Pra ka njerëz që bëjnë fjalime dhe e njeh për fjalimi i jashtëzakonshëm nga një person i cili ku diun e s'dit për t'i thurë 2 fjali, e kemi qartë që është fjalim i shkruar nga për shembull ChatGPT-ja. Por ka pra aftësitë të tjera që duhet t'i ketë një person tani, pra për të mbijetuar në tregun e punës, sepse do vi puna ngushtë me ngushtë, pra nga aspekti i punëve të cilët nuk do të automatizohen. Pra në zyrë, në shkollë, në gjykat, por edhe në gastronomi, pra kemi sot edhe kuzhina automatike, pastrues automatik, kamarier automatik, etj. Pra ka shumë çka që sot është në nivelin e automatizimit dhe fuqia punëtore do ketë më problem pra për të adaptuar në këtë treg pune. Pra ne i paraprim belasti forme edhe kemi futur këtë inteligjencën artificiale për t'i pas grupi i parë ka qenë duket 11 vjet, nëse nuk gabon, tani do vazhdojmë me një program tjetër dhe me 3-4 programe deri para vere, pra për shoqërinia jon t'i ketë për verë, t'i ketë, si thon asaj, 3-4 mjete ose aftësi për të mbijetuar, për të qenë më mirë se të tjerët dhe për të qenë më konkurrent në garën e punës. Ajo çfarë është e veçantë tek X-Lab është që ata të cilët mësojnë më të vegjëlit janë të rinj të cilët, le të themi, janë shkolluar në profesionet e tyre, padyshim, kanë qenë ekselent, por edhe disi janë të rinj, edhe në moshë, por edhe në eksperiencën e punës në një farë forme. Si ishin pritshmëritë juaja dhe si po del rezultati në punë me këta të rinj? Pritshmëritë mia nuk kanë qenë shumë të mëdha, kanë qenë këto. Unë
jam shumë pozitiv në aspektin që edhe jam shumë i lumtur që ka për shembull fëmijë të cilët kanë filluar nga dita e parë dhe ende sot tek kësaj dite janë aty. Edhe nëse shikon këtë attendance sheet, pra pjesëmarrjen ose mungesat, kanë pothuajse shumë më pak mungesa se kanë fëmijët e mi. Se fëmijët e mi ose pa shkoj sot se shkoj nesër, shkojnë pas nesër etj. Po këta kanë fare, pra kanë shumë pak mungesa dhe janë aty dhe janë shumë aktiv. Tani kemi bërë grupin e garave. Tani do shohim se ku jemi. Pra kemi 2 grupe garash që do marrin pjesë në garat republikane, garat rajonale, garat në Shqipëri etj. Pra do kemi orë shtesë me këta ekipet e komunës Ulqinit dhe pastaj të shohim se ku jemi. Po gjithashtu pra thash, kanë qenë prishmërit, kanë qenë jo aq të mëdha dhe është më mirë se çka kam prit. Po mësimdhënësit? Mësimdhënësit janë të jashtëzakonshëm, pra ata kanë kryer shkollat, kanë qenë shumë të aftë në shkollimin e vet, në çdo fushë, pra në atë profesionin e vet, në kimi, në biologji, në matematik dhe në IT, kanë qenë të jashtëzakonshëm. Janë dëshmuar në atë edhe janë ata që fatikisht ja bartin atë pasionin e vet, jo vetëm njohurit, por edhe pasionin. Kjo është më rëndësi. Sepse mund të jesh shumë teknik, mund të jesh shumë i aftë, por nëse nuk e ke pasionin në bartje se një aftësie, të një njohurie të ai vogli, i cili ka 1500 probleme në kokë në momentin kur është edhe vetë në klasë, është me shokën, shikon shokun ti si ecën, frustrohet etj. Pa janë ato aspektet e didaktikës e mësimdhënies që janë, si thonë asaj, ose e ke ose nuk e ke. Kështu që këta trajnerët tanë e kanë, edhe vjen shumë mirë që i kemi aty. Pra kemi arrit diçka që për një vit, se u bë viti faktikisht që u bë viti që është hapur qendra, e kemi arritur qëllimit. Ju përgëzoj. Faleminderit. Për gjithë këtë, edhe e di, le të themi, është një projekt që qytetarët kanë filluar të besojnë shumë në të. Ky viti i parë ka treguar mjaft hapa të mirë, edhe mjaft hapa pozitiv. Unë e thash në fillim që ka shumë tituj se si mund t'ju prezentoj, nëse ma lejon, me qenë se jemi edhe pak minuta së bashku, jashta X Lab, nëse ma lejon bëj pyetjen e deklaratës edhe qëndrimit tuaj tje si deputet në Kuvendin e Malit të Zi, në lidhje me duhanin e krajës. Tani, ajo çfarë ju bëni me qendrën, edhe ajo çfarë bëni, le të themi, në komunën e Ulqinit, është padyshim e lidhur me arsimin, por si deputet atje ngritni zërin për shumë çështje, jo vetëm për arsim. Ky qendrim edhe, le të themi, kjo qasje që duhet të ketë për zonën e krajës, për duhanin e krajës, sa e mendoni të realizueshme? Cilat ishin edhe reagimet pas asaj deklaratët juaj dje? Pyetja është në vend, është bile ta fillojmë të japim një herë përgjigjen, është e realizueshme. Dhe me një herë pas deklaratës time, ministri ka marrë fjalën dhe ka thënë është realizueshme, hajtë ta realizojmë. Hajtë të punojmë së bashku, është 20 ligje, është 3 ligje nëse nuk gabon, që duhen të pësojnë ndryrime, 2 janë në ingerencat e ministrit të Joković, pra të ministrit të bujqësisë, njëri është të ministri i financave. Pra duhet të hapim këtë dialog brenda qeverisë dhe brenda shumicës ose gjithë njerëzve, pra vullnet mirë në Parlamentin e Malitësi, për ta shëshkitur këtë. E mira është që unë edhe kam prit në një lloj, është që kur është hap problemi njerëzit janë të vetëdijshëm për problemin. Problemi ka qenë aty, pra dënimet shkruhen, pra njerëzit për 200 kg dhe më pak 10 kg, si thonë se duhan gjobiten e tjerë, fuqen në polici, a thu se çfarë po bën. Kurse në anën tjetër, pra ke tonelata duhanit i cili po në përforme po kontrabandohet në përmalëzi, pra është një problem shumë i madh, kriminal, dhe ti na i ke futur pra prodhuesin e vogël i cili prodhon 200 kg në vit me këtë prodhuesin e madh që prodhon 2 tonelata në ditë. Pra plus që ky mban traditën, mban familjen me këtë duhan, është bile sortë endemike që billet, kurse ky tjetri ku e merr e importon ne se me çfarë pesticides edhe me çfarë përmbasash. Kështu që kjo ka qenë ajo ideja. Të them të drejtën, unë jam drejtuar njerëzit nga kraja për këtë problem. Unë kam studiuar një javë, 2 javë, edhe ka qenë momenti i dukur tamam kur është diskutuar për një ligj i cili rregullon tregun sipas normave evropiane, tregun e prodhimeve bujqësore, ku është edhe duhani. Pra
se si subvencionohet në tregu etj etj, pra është ligji që e rregullon këtë sipas normave të komunitetit evropian dhe aty neve e kemi hapur këtë temë. Dhe kjo temë ka ashtu. Pra është arsitimi pastaj ka qenë pak i më i gjerë. Arsyeja ka qenë sepse shiko, kraja është një zonë më e përvojtur shqiptare, më shumë se dhe Plava dhe Gucia. E them me drejtë. Pse? Sepse ta shohim se si funksionon kraja. Pra kraja shef basinin më të madh të ujit të pishëm në Ballkan, liçenin e Shkodrës, e nuk ka ujë. Pra ti zgjohesh në mëngjes, shef liçenin, atë bukurinë e liçenit në mëngjes, shef Shkodrën anë tjetër, dhe kur futesh në lavamani për të larë faqet, thua shiko, nuk pa i laj 3 herë, pa i laj 1 herë se nuk kam shumë ujë. Pra e para. Dhe e dyta pastaj ujin për ujitje këtë ata, pra shumë çka nuk e rrugë. Lidhjen me Tivarin e ke në për Ulqin, pra për të shkuar në komunën tënde duhet kalosh rrugë, ne për komunë tjetër, për të që është komuna e Ulqinit. Pra i ka qytet e veta, nuk e di se si jetojnë ata njerëz pas kanë qenë shumë burra dhe shumë njerëz të fortë, ata që kanë mbijetuar dhe që rrinë ende sot në kraj. Kështu që nuk e kanë zhvilluar as infrastrukturën, rrugët janë të ngushta, tani po hapet pika kufitare, pra sidomos pra pjesën e rrugës në Zogaj është tyr fal edhe ndikimit ton një farforme të Fondi Shqiptar i Zhvillimit, të thënë drejtën edhe fal edhe miqësive, është e njohurive etj, edhe me kryetarin e Bashkisë së Shkodrës duke e shtyr këtë si projekt, i cili ka qenë ish drejtori i Fondit Shqiptar të Zhvillimit, pra është tyr si projekt, edhe kjo do e nxjisë një çik krajun për të ecë. Por pastaj ka mbet pjesa ekonomike, hajde se nuk ka secili bujtina e kujdesit se mund të filloj pjesa e turizmit në kraj, që është ku diun 3 muaj, por të sa të shohim edhe bujqësinë me çka mbahet kraja, më tradicionale etj etj. Kështu që kjo ka qenë puna e Duhanit. Edhe unë mendoj që tani do nisim këtë procedurë, mund zgjasim, pra nuk them tani që do bëhet të nesërmen, sepse kjo është tani punë negociate, është punë harmonizimet ligjesh etj etj, që mos kemi ndonjë diskrepancë, një problem tjetër, një grëmsh tjetër që mund dalë, por ne besoj që do bëjmë. Dje ministri e tha dhe një gjë interesante që mbase e kanë kap qytetarët, është se Greqia bënte fatikisht merrte tër duhani në Maqedoni dhe si thonë asaj kërkohet 1 kilogram më shumë. Edhe ministri i Maqedonisë i bujqësisë kishte thirrë ministrin tonë të bujqësisë, duke thënë mjepni çdo duhan që keni sepse grekët po e blejnë, bile me çmim shumë të vëlidshëm. Dhe kjo mund të jetë si thonë asaj një vlerë shtuar për krajin. Faleminderit për përgjigjen. Se dolëm disi ndoshta nga tema primare e intervistës sonë sot, por janë gjëra aktuale të cilat unë nuk mund t'i kaloj me një deputet. Okej, faleminderit. Faleminderit për gjithë bisedën sot. Uroj shumë që bursa, ajo që ishte le të themi kryefjala e intervistës sonë sot, të marrë më të mirën, studentët gjithashtu të marrin më të mirën prej saj, edhe uroj shumë që të gjithë studentët ta mbajnë me krenari, sepse është një emër që e meriton. Faleminderit për respektin. Kënaqësi.